You had better wake up and understand that there are people who are guiding your life and you don't even know it. But we're all too busy trying to stay alive and live our lives. After all, what can one person do about it? One person can do nothing, but a nation educated can do much. Yeah, yeah. Mes na turush kitë mbi asfalt, që t'jë ndurë sytë flak. Tu me numu aratis, na kjo botë fucked up. Nis një tjetër etap, nga kjo sistem dhe këtore thana sa më largë. Kitu veç ato pak shok, qes njerës më la në balt. Familjen ti me qëmë për krap në shdo hap. Në nam tha kokën lartë pa që fate. Nëse rrugës të rëzohesh, mos arro të qohesh prap. Jetojmë në kotë vështira, veshët tona po digjojmë vetëm qudira. Zemra tona janë të ngrira, këto pushtet arë vampira. Na kanë lidhu me zingjira, mëndjet tona komandohen. Skena mu mendimet lira, jo. I kam dy kishta lartë, për shto oligark. Rendiri botror, i ka duart plik me gjak. Shikore the për qark, s'ka dashuri as pak. Po veç urejtje dhe demona që i ka syte sjartë. Njerëzimi është në efekt hipnoze. I ka marrë frymën diktatura rigoroze. Bota sundohet nga forca shumë misterioze. Kanë qëllime malinje dhe monstruoze. Alarm, alarm, illuminati. Rezik, kujdes, illuminati. Po na sulmojnë illuminati. Na kanë rrethu illuminati. Masat nuk janë gati që t'pranojnë realitetin. Programimi edukativu kanë ngushtu kapacitetin. Në vitrin politika përfaqëson autoritetin. Ndërsa ta s'duken kure kanë zero opacitetin. Posedojnë shumë arkiva me die nga lashtësia. 1 milion papirusa që i vodhën nga Aleksandria. Tabletat e sumerit, sanskritet e indis. Arkën e beslidhjes dhe dy plakat e dëshmis. Me një këngë s'mu ta shpjegoj gjithë historin. Po pak pushim na Instagramin që pa ko për reflektim. Ka një arsye që ndër vite DNA kanë bajtë të fshehtë. Nëse njerëzit do t'atinin, s'do të kishin më pushtet. Ju mund besoni çfarë të doni. E vërtet ato të mbetet e vërtet. Dhe si kur mos ta besoni, mos umbisni një iluzione që sistemi ka krijuar për t'na mbajtur nën kontrol, totalisht të shpërqëndruar. Njerëzimi është nën efekt hipnoze. I ka marrë frymën diktatura rigoroze. Bota sundohet nga forca shumë misterioze. Kanë qëllime malinje dhe monstruoze. Alarm, alarm, illuminati. Rezik, kujdes, illuminati. Po na sulmojnë illuminati. Na kanë rrethu illuminati. Po tjetoj janë kote erta, do m'kish vrar inkuizicioni. Sepse jam student i jetës si Pavtekshën, si Platoni. Si Aristoteli jap mësime zoterike. Aplikoj tek vetja ime 7 parime termetike. Izotroj qithë elementet si shaman nga Afrika. Një ligjin universal si dietar në Atlantida. Nuk pranoj të ri pasiv, duar krysh pa perspektiv. Me këto vargje du t'për cilë një mesaj pozitiv. Ata vërtet po nas undojnë, po dhe ne kemi fuqi. Dhe po të duam i rëzojmë nëse vërtet duam liri. Nëse duam që në t'ardhme po ta tjetë pak më e mirë, atër duhet të luftojmë globalizmin për ta shkrirë. Jo luft fizike, nuk është ai qëllimi. Revolucioni më i madh në këtë epokë është ndërgjegjësimi. Prandaj flas për këto tema në muzikën që krijoj. Nëse nuk vepron askush, kjo qendje do të vazhdojë. Sepse njerëzimi është nën efekt hipnoze. I ka marrë frymën diktatura rigoroze.